Apeli i gjykatës së posaçme ka rrëzuar ankimin ndaj vendimit të GJKK-s duke lënë fuqi vendimin për arrest në Burg për ish drejtorin e policisë së Tiranës Erzen Breçanin, shefin e krimeve të rënda Detan Gjonin dhe dy shtetas të tjerë përkatësisht Bujar Ajezin dhe Besmir Murati, sipas njoftimit të apelit. Kundër këtij vendimi mund të bëhet rekurs në gjykatën e lartë brenda 45 ditëve nga e nesër mja i njoftimit të ti, si pas pak është provuar se antarët e grupit kanë trafikuar 931 kg kokain në 4 episode në Brezilë. Zil, Holland dhe Gjermani, por ka dyshime edhe në rase të tjera të trafikimit të drogës nga Kolumbia, Ekuadori dhe vëndet të tjera të Amerikës Latina në ndrejtim të vëndeve të bashkimit e Europian. Në 29 torë, prokuria e posaqme lëshoj një më dhjetë urdër areste nga këto pesu arestuan. Erzem Breçani, shkure policë në Tirande, Tanj Gjoni, shefi i krimeve në komisariat nr. 6, Buja Rajezi, Besimir Murati, të cilët u la në burg nga i në kërkim janë Ervin Matar, Tan Sulejmani, Albert Prenga, Bajram Grabova dhe e Ralbi Breçanit, akuzuar për trafik droge nga Amerika Latine drejt e Europës. Spa ka nisur hetimin pasuror për të gjithë anëtarët e grupit kriminal, përfshi dhe këngëtaren Elvana Gjata, e cila përmendet në dosje për përdorimin e dhokarisë së saj nga Ervin Mata me qëllim transferimin e shumave deri në 500.000 euro. Oficeri Detan Gjoni akuzohet për sigurim kushtesh për vrasje, ndërsa Erzem Breçani për përkrahje të autorit të krimit dhe pastrim parash. Detan Gjoni rezultoi pa ashtu se ka rezultuar sërishti përfshirë në një tentativ vrasjeje.